Kryva marrëdhënie me gruan e babait tim dhe shoqen e saj. Ata ishin shumë të etura për marrëdhënie. E kam shumë të sikletshme që të tregoj për jetimet që ndonjëherë duken si të pamundura të kryhen, apo deri aty sa mund të jenë edhe të paimagjinueshme. Jeta ime ka qenë plot episode lidhur me marrëdhëniet, por historia që do të më rendoj edhe ndoshta do të jetë e paharrueshme është kur unë për një kohë të gjatë kryeja marrëdhënie me gruan e babait, pra njerëkën time dhe me shoqen e saj të ngushtë. Ishte një ditë mbas dite me shi, dhe unë qëndroja në shtëpi dhe merresha me një punë në internet. Njerëka kishte kohë që merrej me aktivitete sportive, dhe format e saj kishin filluar të përsoseshin, e sidomos vithet. Të them të drejten, nuk e dija që mund të mendoja se gruaja babait tim do të ishte një nga pjeshkat, lëngët e të cilës do t'i shijoja për një kohë të gjatë. Ajo rrinte me shoqen e saj nga salloni dhe qeshnin. Unë isha në dhomën time duke punuar. Ajo rrinte me shoqen e saj dhe ndihej e qeshur atyre mos kokçarse dhe biseda atyre rreth një fustani. Të ardhurat e familjes sonë kanë qenë gjithmonë të larta dhe unë nuk kam ndjerë nevojen materiale ndonjëherë. Më vjen shumë keq që jam rritur me prindër të ndarë, kështu që ka pak kohë që babai im është martuar për të dytën herë, dërsa nëna ime është martuar edhe ajo me një tjetër, por unë kam vendosur që më përpara që do të qëndroj me babain. I madh zotëron të një sipërmarrje nga me prestigjozët në vend. Kisha vënë re që shoqja e njerkes kishte disa kohë që me komplimentonte, mu afron të afer dhe në duke me provokonte, por unë nuk i vija rëndësi, duke me nduar se tipi i saj ka natyren e një të përkëdhelure. Por e vërteta ishte se ajo donte që të me kishte të paktën një herë luan në shtratin e saj. Befas, siç isha duke ndenju në dhomë, ndjeva një ecje në korridor dhe pash njerken time. Erdi tek dera dhe bosjeshi, dhe me pyeti, he zemra ime, a u lodhe? Jo, ju përgjigja, dhe rria indiferent. Mirë, por, a do të shkosh që të rish pak me teta Elviren? Elvira është shoqja e njerkesime. Me tha që të shkoja të rria me te, sa të bëja unë një dosh. Nuk është mirë që ta le vetëm dhe pastaj, a do të na shoqërosh që të shkojmë në një qendër tregtare? Si thua, a je i lirë? Me tha njerka. Jo, jo, i thash, shkojmë, se edhe unë dua që të shoh do një gjë të bukur, ju përgjigja. Mirë shpirt, por tani, qohu dhe shko që të rrish me Elvirën në salon. Dhe ajo, pra njerka ime, serish duke me shkelur syrin në shenjë shoqërore, si shpesh here bën, iku që të lahej. Pa u zgjatur shumë, shkova tek saloni, dhe Elvira po rrinte duke parë një revist midis revistave të shumta që i kishte nxjerr njerka ime. Njerka ime është shumë e fiksuar pas modës. Elvira për moshën që kishte dhe si nën e tre fëmijëve, kishte një trup që i ngjante do një aktorje hollywoodiane. Ishte me një gjoks të fryrë, formë vithesh si në formë zemre dhe një portret shumë rinor. Ajo dukej që kryen të marrëdhënie rregullisht, sepse ishte shumë në formë, edhe pse ajo kishte kohë që ishte e ndarë nga burri. Atë ditë kishte veshur një kostum sportiv. Gratë si ajo të veshura me një kostum të zgjonin një dëshirë shumë të madhe për marrëdhënie. Dhe sidomos, mua kur e shihja, me zgjonte një dëshirë dhe doja që ta kafshoja. Dukej shumë të nduese, nuk e kisha par as një herë në atë formë. Qëndrimi i saj këmbi këmbë, me çmendi fare. Unë se dija as pak se njerka dhe shoqja e saj Elvira kishin planifikuar se si të me hidheshin sipër atë ditë. Prandaj dhe njerka kishte shkuar që të lahet dhe të bëhej gati
dërsa Elvira kishte ardhur tek ne e gatshme për marrëdhënie. Mu drejtua si zakonisht, he bukurosh, çkemi, dhe me pyeti direkt nëse kisha zënë ndonjë të dashur. Sa me pa u dukë sikur me padurim, kishte pritur që të bisedonte me mua, edhe që mos të zjatëm, biseduam pak. Edhe mua me kapen disa minuta batutash, dhe ajo u shkri duke qeshur. Kur qeshte, gjoksi i tundej dhe si duket e vuri re që po e shihja ndryshe. Dhe normalisht, rrinte duke busqeshur sepse po i vinte mirë. E la reviste në tavolin dhe erdhi e ull në divanin ku isha unë. Uli tonin e zërit dhe filloj të me fliste me një zë shumë të ullet dhe tërheqes. E tjetërsoj biseden me një zë me provokues. Çfar femre i thash vetes, po ma histe mendjen. Shkopi im në mes të këmbëve, kishte filluar që të ngritej, dhe donte që të dilte nga pantalonat. Arrita deri aty sa më furcua plotësisht. Ajo zbërtheu pak bluzën, sikur ndjehu pak nxehtë dhe ju duk gjoksi i dal nga të brendshmet. Pa folur fare me vuri dorën mbi gjuhë, dhe si e dehur me puthin e faqe dhe me panë e sy. Par rezistencë të gjatë dhe i paduruar, unë i vura të dy ja duart në gjoksin e saj, dhe brenda pak minutave, fillova që ta zhveshja. E çuditshme se si shkoja ashtu, por e harova se ishte njerka në shtepi, dhe nuk e mendova për atë çast. Ajo ishte shumë nxehtë si femër, edhe pse në dukje kishte një fytyrë të ftohtë dhe të palexueshme, dhe dukej si femër serioze. Ma kapi me një rendor ma shtrëngoj fort, dhe pastaj filloj qëtë me puthën nga qafa. Dhe për të ma bërë qefin plotësisht, u shkeput për një qast, dhe ma kapi kokën dhe ma vuri bi gjoksin e saj. Qfar gjoksi që kishte, jeta a fundit, si që thoshte një shokoim. Pas disa sekundave, ma hoqi kokën nga gjoksi i saj, dhe ul poshtë. Në atë moment, njerëka ime kishte qenë mbra paderes duke ndëgjuar çdo zë dhe çdo ofsham. Prandaj, hyri në atë moment, tërsisht e zhveshur, u habita, sepse nga ajo nuk e prisja këtë gjë. Erdhi aty dhe Elvire i tha që me lërë që të kryej punë unë, pastaj e ja ti. Por njerëka ime kënë mbërë ngulte dhe donte që ta kryenim atë punën të tre së bashku. Njerëka ime tha, le ta pyesim këtë se si do, nëse do me radhë, apo të tre për një herë. Dhe unë i thash, një herë në fillim, që dil nga dhoma, sepse nuk po mund të arrija të kuptoja, nëse vërtet po ndodhte kjo gjë. Dhe po ashtu, njerëka dolin nga dhoma. Pas i kryva punë me Elvirën, shkova të sjarohesha me njerëken time, se çfarë donte të thoshte. Por ajo, me kapi për duarsh dhe me çoj në dhomën e saj të gjumit. Gjersa po ishim duke filluar të kryej marrëdhënie me njerken, në derë erdhi dhe Elvira. Atëheri tha, unë nuk jam ngopur, kështu që me lër pak edhe mua dhe me bëj një vend aty në shtrat. Erdhi dhe Elvira dhe kemi kryer marrëdhënie të tre së bashku. Nëse me ndoni që kam bërë një gabim, që e kam trathuar babajnë tim në rrath e parë, bëj një video në like. A nëse me ndoni që nuk kam bërë gabim, atëherë komentoni dhe bëj një subscribe. Por të gjitha ta që me ndojnë që kam bërë gabim shumë të madhë dhe duhet të ndërpres, këtë lidhje me njerëken, atëherë bëj një video në like. Faleminderit shumë të gjithë juve.